Qendra për kërkime ekonomike dhe biznesi ka publikuar tabelën e ekonomive të botës, i cili është një raport që ndjek zhvillimet makroekonomike në nivel global, por edhe në nivel vendi. Ai paraqet parashikime për 191 vende deri në vitin 2037. Ky raport përmban të dhëna edhe për Shqipërinë, duke treguar se si renditen krahasuar me vende të botës, por gjithashtu paraqet dhe pritshmëritë ekonomike për vitet në vijim. Gjatë vitit 2022, Shqipëria është renditur në vend të 122 mes 191 vendeve të marra në analizë. Edhe këtë vit pritet të ruaj të njëjtin pozicion. Ndërkohë, sipas raportit, në 15 vitet e ardhshme Shqipëria pritet të zbresë gradualisht poshtë tabelës ekonomike botërore nga vendi 122 në vitin 2022 në vend të 128 në vitin 2037. Raporti merr në analizë se cilin vend më detaje ndërtohet dhe Shqipërinë, ku mesrisht është thekson se pavarësisht rimëkëmbjes nga pandemia në vitin 2021, ekonomia e vendit u përball me një rritje të lartë të çmimeve të konsumit, i cili shihet si kërcënim edhe në vitet në vijim. Rritja e vlerësuar e çmimeve të konsumit gjatë vitit 2022 ka të kaluar ndjeshëm mesatarën e dekadës së mëparshme. Sipas raportit, edhe pse papunësia ka shënuar rënje, përsëri ajo mbetet në nivele shumë të larta, gjë që do të kufizojë nivelet e shpenzimeve konsumatore në vitet në vijim. Ndërkohë, borxhi i qeverisë si pjesë e produktit të brendshëm bruto po ecën në drejtimin e duhur, duke ulur në 70.3% në vitin 2022 nga 73.9% që ishte përgjatë vitit 2021. Qendra për kërkime ekonomike dhe biznesi parashikon se norma vjetore e rritjes së produktit të brendshëm bruto në Shqipëri do të ngadalësohet me një mesatare prej 3.1% ndërmjet viteve 2023 dhe 2027, përpara se të ngjitet në një mesatare prej 3.4% midis vitit 2028-2037. Në raport një thekse veçantë jep edhe marrëdhënieve Shqipëri-Kosovë. Sipas tij, mungesa e një zgjidhje afatgjatë me Kosovën kërcënon perspektivat ekonomike afatshkurtra të ekonomisë shqiptare. Ndërkohë, prodhimi i brendshëm bruto pritet të arrijë në 42 miliardë dollar në vitin 2037 nga 18 miliardë dollar në vitin 2022. Krahasuar me vendet e rajonit, Shqipëria renditet në mes, ndërkohë që në krye renditet Serbia në vend të 86 për vitin 2022, pasuar nga Bosnjë-Hercegovina në vend të 113. Performancën më të dobët ekonomike në rajon për vitin 2022 e kanë patur Mali, Zi dhe Kosova.